Sytë e zi, kaf, jeshil, blu. Shikoni, nuk ka një lidhje të drejt për drejt për sa i përket temës kryesore pa miopis me ngjyrën e syve, por ka një të vërtet këtu. Sytë, sa më e qelët qoftë ngjyra, aq më delikat janë karshi ndjeshmërish, karshi dritës, atë që në gjuhën tonë quhet fotofobi, pra frika nga drita, por edhe karshi alergjive. Pra sytë që kanë ngjyrë më të errët janë edhe më të fortë. Po, irritohen më shpejt, janë më të prekur nga alergjia. Pra, ne këtë e shohim edhe në praktikën tonë, faktikisht. Kështu që nuk është se ka një... Pra sytë me ngjyrë kanë bukurim, po kanë disa avantazhin që janë më të ndjeshëm në krahasim me sytë me ngjyrë të errët, natyrisht që gjitha këto nuk janë 100% absolute, por ne e vëmë re edhe në praktikën tonë që shumica këtyre që thamë qëndrojnë. Pa nëse bëjmë statistikë sipas praktikës që ne kemi për ditë. Po, këto janë të vërteta.